çdo mbrëmje nga ora 17:50 ju ftojmë të na ndiqni drejt për së drejti në valët e radios dituriaislame.com. Emisioni Ramazan Mëshira Jonë. Emisioni drejt për drejt të ftuar në studio mysafir të përzgjedhur, ligjërata të drejt për drejta, ilahi të përzgjedhura nga stafi ynë, Kur'an, lutja e iftarit. Ju ftojmë të bëni pjesë e programit duke na ndjekur drejt për së drejti në radio dituriaislame.com. Selamu alaikum, përshëndetje dëgjues dhe miq të dashur të radio dituriaislame.com. Përshëndetje të gjithë juve që në këto qaste po na përcjellni drejt për së drejti në radio dituriaislame.com, po ashtu dhe në Facebook në faqen Radio Dituria Islame dhe njëkohësisht edhe në YouTube tek faqja Programi Natës. Ju përshëndesim duke ju dëshiruar një mbrëmje të mirë dhe sonte së bashku siç jemi mësuar çdo të martë të këtij Ramazani dhe të këtij cikli emisionesh që kemi nisur të transmetojmë drejt për drejt, do të jemi me imamin e nderuar Drilon Gashi. Selamu alaikum, përshëndetje, mirë se ardhët i nderuar Drilon. Aleikum selam, vllai, mirë se ju gjeta. Shpresoj dhe besoj që mirë jeni me shëndetin dhe po kaloni po ashtu edhe me agjerim mirë. Po mirë, faleminderit. Shishri edhe falënderimi ka thënë Zoti për çdo gjë. Gëzojmë. Sonte do të vazhdojmë zhvillimin e temës që veç kemi nisur qysh në fillim të këtij muaji të Ramazanit, pra Objektivat e Ramazanit do të jetë vazhdimi i tretë i ciklit të emisioneve në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Prandaj duke mos dashur që të humbim kohë edhe më shumë, ne ju kalojmë fjalën më njëherë për një ligjërat, më pas mund të rikthehemi me pyetjet e dëgjuesve tanë, të cilët mund të na i shkruajnë pyetjet qoftë në Facebook, po ashtu edhe nëpërmes numrit të telefonit +383 44 88 698 është numër telefoni në Viber dhe në Skype mund të na shkruajnë po ashtu tek Radio Dituria Islame. Radio Dituria Islame është adresa në Skype ku mund të na gjeni. Po mbërko, kalojmë fjalën tek imami Driloni, më pas kthehemi me pyetjet e dëgjuesve. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit fillojmë, i cili është mëshirues, bamirës dhe gjithë mëshirshëm. Gjitha lavdatat janë për Allahun, Zotin e botëve. Atë e falenderojmë për mëshirën dhe mirësitë e tij, atë panumërta që na i ka dhënë. Prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë dhe kërkojmë prej tij që më na udhëzojë në gjithë shka që bëjmë dhe që shpresojmë tek ai fundit që ta kaplojmë me mëshirën dhe bekimin e vet. Paqja, bekimi i Zotit qoftë mbi profetin ton Muhamedin, mbi pasardhësit e tij të lirë dhe gjithë pasuesit me të mirë deri në ditën e fundit të kësaj dhunjaje. Sot është ligjërata e tretë e ciklit Objektivat e Ramazanit. Sa i përket objektivave ose qëllimeve kryesore të Islamit në përgjithësi, para se me dalë të Ramazani, ato janë më shumë se 16. Unë prej tyne kemi devotshmërinë, kemi drejtësinë, kemi udhëzimin, intelektin, liria e shprehjes dhe besimit, mëshira, reflektimi, meditimi, falëndrimi dhuntive, sinqeriteti, butësia e tjerë. Inshallah për secilën prej tyne ne ndosh Zoti kemi folur në të ardhmen, edhe me i sqarua me ajete kuranore dhe me fjalë profetit Muhammed alayhi salam. Më e rëndësishmja e këtyre objektivave është arritja e devotshmërisë. Dhe ne kemi thënë që edhe agjerimi i Ramazanit është për me arrit në devotshmëri. Domthonë objektivi kryesor i agjerimit është arritja e devotshmërisë. Para se me fol për
tema islame. Ne duhet na interesoj islami i Kur'anit. Burimi kryesor i fesë islame është Kur'ani. Për atë arsye, ne duhet gjithmonë me na interesu argumenti kuranor. Le ta meditojmë Kur'anin me vëmendje dhe le të shikojmë se në çfarë na thret ai. E kem medituar ajetin që flet për urdhmin e agjerimit dhe kemi thënë të ajeti qartë kuranor që objektivi kryesor me të cilën agjerimi i Ramazanit synon një objektiv kryesor, e që është arritja e devotshmërisë. Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju besimtar, u është bë obligim agjerimi, ashtu si ishte obligim edhe për popujt që kanë qenë para juve, në mënyrë që të arritni devotshmërinë. Normalisht ne kemi thënë që agjerimi nuk është vetëm me bark, me abstinu prej ushqimit dhe pijes, prej sabahit deri në akşam. Mirë, po është agjerim edhe me gojë, është agjerim edhe me gjymtyr, është agjerim për çdo vepër të keqe dhe për çdo zullumi. Le ta meditojmë për Kur'anin me vëmendje në këtë formë dhe le të shikojmë se çfarë na thret. Cilat janë gjërat që na thret t'i besojmë, le t'i besojmë. Cilat janë moralet që ne duhet të stolisim me to, le të stolisemi me to. Cilat janë adhurimet që duhet t'i kryjmë dhe pse Zoti na urdhënoi me i kryj këto adhurime. Kjo është më rëndësi. Shumë ka rëndësi Zoti pse çka dashti me ne dhe që na obligoi këtë adhurim. E se na e dim objektivin e adhurimit, atëherë kuptojmë urtësinë për të cilën është lehtësu ky adhurimin fjalë, pra edhe mundohemi që me arrit këtë objektiv. Për ndryshe, nëse na nuk i kemi parasysh objektivat e islamit, në veçanti objektivat e agjerimit muin në cilin jemi, atëherë friksohem që agjerimi jonë është kot. Ma rëndësishmja objektivave të Kur'anit është pra devotshmëria, e që është, kemi thënë dhe prapë përsërisim, devotshmëria ose takvaja në Kur'an është me u përmbajt nga zullumi, domethënë mos me bë zullum. Allahu në Kur'an është e vërtetë që ka thënë, unë nuk i krijova njerëzit dhe xhendet për asgjë tjetër përveç se që të më adhurojnë. Dhariyat 56. Por pyetja është, cili është qëllimi dhe objektivi i adhurimit? Domethënë prej urtësive të agjerimit, prej objektive të agjerimit është arritja e adhurimit ndaj Zotit, me falendëru dhe më bind madhit Zot. Njeriu për hatër të Zotit e lën edhe ushqimin edhe pijen, sepse Zoti urdhënoi. Ky në fakt është besimi i tij. Momenti që na e veprojmë këtë vepër, e shfaqim besimin e madh që kemi për Zotin. Dhe Zoti po thotë, ai agjerimi është për mua dhe unë e shpërblej robin tim, sepse ai për hatër tem e ka braktis ushqimin dhe pijen. Mirë po, a thu vallë, në pyetje du të me abo vetës, përderisa Zoti nuk është i plot në qenin e tij dhe nuk ka nevojë për krijesat, atëherë a ka nevojë Zoti për agjerimin ton? Jo, s'ka nevojë. A ka Zoti nevojë për adhurimin ton? Jo, s'ka nevojë. Mirë, atëherë pse na ka kërkuar që na me adhuru Zotin? Cili është objektivi i adhurimit? Kjo është pyetja. Shumë njerëz e dinë që Zoti neve na ka kriju, na me adhuru ato. Nëse i pyet ty, mirë, e pse adhurimi? Për çka na me adhuru Zotin? Për çka? Përderisa ai s'ka nevojë. Atëherë ku është esenca? Përgjigjja kësaj pyetje është në një ajet tjetër kuranor. Që kemi thënë që komentimi më i bukur dhe më i mirë i Kuranit është kur një varg kuranor e komentojmë me një varg tjetër. Nuk na duhen shumë fjalë të xhollarëve, fjalë mendimtarëve, fjalë filozofëve. Kurani e ka sqaruar vetveten. Mirë po varet ajetin gjani me kuptu. Zoti në Kur'an, në kapitullin Al-Baqara, vargu 21 thotë: Ja ayuhan nasu, u'budu rabbakum, o ju njerëz, adhuroni Zotin tuaj. Mirë. Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ai që ju krijoi ju dhe ata që ishin para jush. Se që të bëheni devotshëm, domethënë edhe esenca dhe objektivi vetë adhurimit si realitet, si nocion, është arritja e devotshmërisë. E devotshmëria sipas Kuranit
prapë përsërisin që më ju ngulit mirë atyne që po na dëgjojnë kokën e tyre. Devotshmëria me kon i devotshëm sipas Kuranit është e kundërta e dëmit ose zullumit. Ku e dim? Sepse Allahu në surën Maide ajeti 2 e ka shëruar. Wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan wattaqullah. Bashkëpunoni mes vete në drejtësi dhe devotshmëri. E mos bashkëpunoni me njëri tjetrin në kat dhe në zullum. E ka krahasu devotshmërinë me zullumin. Domethënë, në dy fjalë. Me koni devotshëm është mos me kon zullumçar. Me stupu prej zullumit, qoftë ai zullum në veten tënde, mos mi bo zullum vetes pra, qoftë në familjen tënde, qoftë edhe me gjerë. Nuk është e tërë mirësia që t'i kteni fytyrat e juaja ka lindja të rendimi, ose që të rrini pa bukë prej sabajit deri në akşam. Por mirësi është ai që është i devotshëm, ai që ndihmon dëvorshmeve, ai që ndihmon bonjakëve, ai që i ndihmon udhëtarit, ai që i ndihmon lypsin, ai që e liron një rob në atë kohë kur ka pas rob, me liru një rob ke pas sevap të madh për hatër të Zotit, sepse fe Islami ka ardhur me liru njerëzimin prej robnisë robëve dhe me i drejtu ka robëria e Zotit. Mund kjo është esenca e arritjeve fetare. Gjitha arritjet fetare tona janë mjete që të shpinë tek devotshmëria. Edhe haxhërimi jon realisht është mjet që neve na shpinë tek objektivi kryesor madhor i Kuranit që është devotshmëria. Realisht dilem edhe besimin në Zotin, edhe besimin në librat e shejta, edhe besimin në ditën e Kiametit na ndihmon neve që me realizu këtë devotshmëri. Qëllimi kryesor i adhurimeve tona është arritja e devotshmërisë. Edhe namazi jon është për shkak që na me kon devotshëm. E njëjta vlen edhe me agjërimin. O ju që keni besu. Agjërimi është bë obligim, sigurisht se që ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, në mënyrë që të bëheni devotshëm. Në Kur'an nuk ke me gjetë, nëse e lexon prej fillimit deri në fund, nuk ekziston Kur'an që të luteni. Apo që ju të agjëroni, të rrini pa bukë pa ujë, jo. Apo që të japni zakat, apo që të pastroheni nga papastërtit, jo. Në mënyrë që të bëheni devotshëm. Kjo është esenca. As shtyllat e njëra të Islamit janë mjete pra që na shpinë tek këto qëllime kuranore. Mirë po, fatkeqësisht milleti marr edhe komuniteti islam është habit mas idealeve të thjeshta, domthonë fata e ka harru thelbin e fesë dhe thelbin e besimit dhe thelbin e adhurimit që është arritja e devotshmërisë. Se rrjedhoi John plot musliman, që ndoshta edhe falen, ndoshta edhe agjërojnë, mirë po nuk janë devotshëm. Ma i devotshëm është një gjerman atje, ose një japonez atje në Japoni. Nuk i bën zullum askujt, është i sinqert, është i devotshëm, është punë mirë. Se sa një musliman për shembull që falet ose që agjeron, kjo na bën në ditë neve që ky musliman nuk e ka kuptuar esencën e adhurimit, nuk e ka kuptuar esencën e as namazit, as agjerimit që po agjeron. Mund kjo prej ursive kryesore, objektiva kryesore të agjerimit është arritja e adhurimit. Esenca e adhurimit është devotshmëria. Përshëta Muhamedi alayhis salam ka thonë, kush nuk braktis gjatë agjerimit fjalët e kota, gënjeshën e gjitha fjalët e kota, dhe veprimet e këqija, gjunahet e ndryshme. Kush nuk braktis gjatë agjerimit edhe fjalët e këqija dhe veprimin sipas asaj, ai nuk ka arrit nga agjerimi i tij asgjë. Ka se Allah nuk ka nevojë që dikush prej jush ta lënë ushqimin edhe pijen. Hadithi sakt transmeton Buhariu. Domethënë, agjerimi formal nuk është i kërkuar. Këta po thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, agjerimi formal nuk e kërkon Zoti që ti më nejt pa bukë pa ujë. Gjatë abstenimit të nga buka, nga ujë, ti duhet me abstenua nga gjunahet e tjera. Po i përmendin në disa objektiva tjera që na kanë bërë pa i përmend, e që të gjitha janë nxjerrë nga tekstet kuranore, fetare edhe hadithet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Objektiv tjetër i agjerimit, objektiv madhor, është vetë formimi. Siqelësia, rujtja, forca dhe zotërimi. Agjerimi na ushtron që të përmbahemi nga mlefi dhe nga situatat e pakontrolluara. Nëse dikush shon ose të fyn, ka thënë Muhamedi alayhis salam, thuajti atij, jam agjerueshëm, dije se i agjerueshëm.
me njerë kujtohu, pse po agjiron? Dhe ndalu për zullumit, ndalu për vepra të këqija, si qelësia, rujtja ruje veten, lev forcë shpirtënore dhe zëtroje veten, stopoje veten të i punë të këqija, ka ardhur koha me ndryshu. Agjerimi është një shkollë për ndryshim pozitiv. Atëherë bëjron pra, le ta ndryshojmë pozitivisht. 4. Përmendëm, urtësia e agjerimit, arritja e adhurimit. 2. Devotshmëria. 3. Vetë formimi. 4. Udhëzimi përmes Kuranit fisnik. Nëse i meditojmë dhe mendja ajetet të Kuranit, kemi me pa që bashkë në muajin e Ramazanit ka filluar me zbrit Kurani. Atëherë, le të fisnikrohem pra gjatë këtij muaji edhe me Kur'an, sepse Kur'ani na ndihmon. Çdo ditë me lexue spaku nga një pjesë. Le të jetë ky agjerimi jon këtë Ramazan një kurs, një mujor, një trajtim psikologjik, ndryshim pozitiv. Le ta braktisim në një farë forme çashtu që i kanë braktis materialen, po mëshim pa bukë dhe pa ujë, pa isa bajë dhe në kështu. Atëherë le të arrijmë vlerat ideale shpirtënore. Momentin kur trupi nuk punon kuptimin e nuk preokupohesh gjithë ditën me herë, tije, me sofra, me tuë, atëherë përkushtoju pasimin shpirtëror, përkushtoju dashurisë hyjnore, dashurisë ndaj atyre që e ke obligim me i dash pastaj edhe për njerëzve. Përkushtohu, lumturohu, je faqebar. Gjithë kjo t'jep një ndjenjë altruiste. 5. Mirëkuptim shoqëror, që kjo është për objektivat të agjerimit. Agjerimi, kur ti rrin pa bukë dhe pa ujë 18 orë, 20 orë në ditë, ta kujton dëvoshnin dhe ata që s'ka. Ata që nuk kanë ushqim, nuk kanë qysh me e shu urinë e tyne. Dhe ti kur të ndrohesh, atëherë bjen në mend për ta. E nëse je pasanik, e mundesh minimu atëherë, puno amon ja Rabbi. Po edhe ata që s'kanë me hangre me ti, që shtu ndihen unë sikur unë, a nuk e kam obligim unë mi avzgat dorën me minimu? Po, Omer ibn Abdulazizi prej kalifëve drejt ka qenë. Prej kur u bë kalif kur nuk ngopej. E pyetën për këtë, e ai tha, nuk ngopem nga se i harrej të varfërit. Dua që të rri unë e t'i kujtoj edhe ata e në vazhdimsi me kujtohet ndjenja që më ndihmua. Nëse ti i lartësuam qoftë Zoti, shpesh herë na nëse nuk i provojmë senet vetë, nuk e dim nevojën e tjetrit. Agjerimi pra është një farë mirëkuptimi shoqëror, një farë solidarizimi me të varfënit. Pse të mos bëhemi edhe na të tillë, kur pejgamberi alayhis salam, siç transmeton Buhariu, ishte njeri më bujar, edhe bujaria e tij në Ramazan më në shfaqej më shumë se sa në muajt e tjerë. Qysh ka qenë bujar, sepse ka agjeru, po edhe ka jepë mosh, ka qenë i sjellshëm, ka qenë ndihmtar, ka bëu vepra të mira në Ramazan më shumë se sa në muajt e tjerë. 6. Agjerimi nuk duhet me harru që është edhe arritja falënderimit ndaj Zotit. Ajetet e fundit që flasin për agjerimin, sa kujtohet e kom përmendur në gjëratën e kalume, ajetet e fundit që flasin për agjerimin, Zoti thotë la'allakum tashkurun në mënyrë që të falënderoni. Dhe kemi thënë që Allahu na ka dhënë ushqim. Momentin kur na rrim pa ta, atëherë dim lezetin e ushqimit. Sepse ti 24 orë nëse je me ushqim, ti nuk e din lezetin e tina. Momenti kur ndalohet, atëherë e din rëndësinë e madhe të tina. Shembulli i kësaj sikur shembulli i energjisë elektrike. Domthonë e mira ndalohet në të kundërtën e saj. Momentin kur na ndalet rryma, e dim domthonë çka mirësinë dhe begatinë e energjisë elektrike. Po kështu, momentin kur na undohemi, e dim mirësinë dhe begatinë e ushqimit, edhe automatikisht kujtohem edhe thomi, ai Zot që na ka kriju, dhe ka kriju gjitha këto fara, gjitha këto begati, gjitha këto mirësie, këto pemë, këto fyte, këto zarzavate, këtë për çka? Për të mirën e insanit. Atëherë falenderojmë. E realisht falenderimi i vërtet është
i'malu ala Dawuda shukra. I'malu ala Dawuda shukra, o familja e Davudit, punoni falënderim. Qysh me punu falënderim? Normalisht falënderimi me shtin punë. Ashtu qysh Allahu ty të ka bo mirë, ti me bo mirë njerëzimit. Me falënderua, Zotit ka dhënë ty, ti me dhënë ti tjerëve. Përndryshe je koprat. Zoti krejt ka dhënë, ta ka dhënë yminet, ka dhënë pasunijet, ka dhënë evladet, ka dhënë shpijet, ka dhënë kerret, ka dhënë pullet, ka dhënë pushimet, ka dhënë të mirat. Po e nxeni me dhënë ti diçka për hatër tina, tjetër kuj. Ma sa ne dije që momenti kur ti jep dikuj tjetër ki me një në vetën tonë knatësi, sepse është ligj natyror momenti kur i bën dikujt mirë ti ki bëhet vetës. Kemi edhe shumë objektiva tjera, po nuk du më ndalë shumë sepse edhe koha nuk na përmëtat. Njëna prej objektivave tjera, numër 7, që unë e po i nëmraj sonte, këtu para juve, është mbrojtja trupit nga sëmundjet. Për ata që e kam snetën e mirë, nuk lëngojnë për sëmundjeve, është vërtetu për atyne që i studiojnë këto gjona, që agjerimi është një farforme edhe një farloj shërimi. Për shta profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam një hadith ka thonë agjerani nëse dëni me u shëru, agjerimi është. Agjerani nëse dëshironi që të shëruheni. Këto mundi me vrejt ju e me vetën e juje. Që në ditët e para, në momenti kur ti ke qenë agjerushëm, e ke vrejt më në trupin tënë një farloj regenerimit qelizave. Edhe ke vrejt një ndryshim në trupin tënë. Edhe ke vrejt një orar edhe të ushqimit, edhe të bukës, edhe të jetës, edhe. Më thonë, me agjerim, besimtari edhe shërohet për smuje ndryshëm, sepse zatën është edhe e vërtet se shumica e smuje vinë ku pe i luksit plët. Momenti kur te lodh luksin vazhdimisht, edhe i qënë aty vazhdimisht përshqim, fabrika 24 orë, duke punu pa pushu asnjëherë, kjo një farforme është lodhje për ta, agjerimi është pastrim. Momenti kur ti agjeron edhe luksit është ti në vjetë fat, atëherë që ato materit që i ka anash i përpunën gjitha edhe, dhe më një farforme pushon edhe shklirohet prej ushqimit. Kjo është këtë me të rregull më mirë ata që i thash mjekt ose studius e kësaj lëmie, megjithatë me e përmenda kalimti. Mund s'ka dyshim që agjerimi është edhe shërim, edhe zatën mas Ramazanit kur kush në rrallë, përpos në thash për një shkak tjetër ose një sebeb tjetër përndryshe, ata që agjerojnë, e thash me kush që me konë shëndeti i tyne mirë, mas Ramazanit asnjë prej tyne nuk smuhet. As nuk e kap në e smuje, për kundërzi jam në Allahit shnosh si kur topi, që thëjnë populli. Janë shnosh besimtar, për kundërzi agjerimi jap potencial shtesë, i bën imun edhe ndaj virusave të ndryshëm e kështu me radhë. Po përmeni edhe objektiv tjetër i agjerimit, pse na po agjerojmë është që me arrit shërbimin e pakufishëm të madh të Zotit. Zoti për hatër të kësaj, na jep shërbimet pakufishme atëherë. Ignorant është ai. Budallaki është kjo që na për shkak një knatësie trupore, fizike, mos na arrit një knatësi të madhe, knatësinë e xhenetit. Amnistimin nga zjarri, arritja ndërmjetësimit të profetit Muhammed në ditën e Kiametit. Dhe hyrja në xhenetin Rayyan është një derë apostafat për ata që agjerojnë, e përgadit një tërez e madhe për ata që agjerojnë që e kanë në Rayyan porta e Rayyanit. Andaj, kjo është një objektiv madhore që na për gjatë agjerimit tonë vazhdimisht duhet mja përkujtu vetës edhe mos më nuk neglizhuas, mos më u zbrap për kundërzi me na jetë fort edhe përpara. Objektiv tjetër është që e kem përmend këto gjëratën e parë, gjatë këtij muaji hapën dyert e xhenetit, hapën dyert e punës mira dhe mbyllën dyert e xhenemit. Urësi tjetër agjerimit është doja agjeruesit nuk refuzohet. Ti automatikisht për gjatë gjithë agjerimit, çdo sekundë e jotja te Zoti është adhurim. A ka një adhurim tjetër përpos agjerimit që ti në vazhdimsi je duke adhuru Zotin. Fjala vjen namazi, në momentin që ti je duke e fal namazin, ti adhuron Zotin për shembull 70 minuta, 5 minuta. Kur ti jap selam del pi namazit, domthon është ndërprej ky adhurim.
ose leximi i Kuranit. Leximi i Kuranit është adhurim vete. Mirë, po momenti kur ti e mshel musafin, e mshel librin, atëherë përfundoj ky adhurim. Në zatën gjitha adhurimet janë kësaj, fillojnë e kanë një fillim dhe kanë një mbarim. Muajin e Ramazanit gjithë koha sa jeti agjërueshëm. Bile i gjithë Ramazani është problem i pashkëputshëm, është i vazhdueshëm, domethënë mirë sistematike që nuk shkputet. Megjithatë, jo vetëm kjo, po gjatë agjërimit Zoti ta ka dhënë edhe ne begati tjetër. Duaja jote nuk kthehet mbrapa. Lutja jote nëse ti e lut Zotin, duke qenë agjërueshëm, e veçanti në kohën e syfyrit përpara iftarit, nuk kthehet mbrapa. Prandaj le ta shfrytëzojmë rastin gjatë kohës sa jemi agjërueshëm, po edhe në syfyr, po edhe pas iftarit, po edhe namazin tonë natës, le ta lutim Zotin shumë sepse lutja është një vetë kontroll, është një energji pozitive, është një lezë natyror që Zoti përmes saj t'jap shumë, prandaj mos nguro, bën doa sa të mundesh. Edhe e funit që du më përmend sot para juve, një urtësi shumë e veçantë, agjërimi dhe falja me besim dhe sinqeritet gjatë Ramazanit shlyn mëkatet e mëparshme. Nata e Kadrit gjithashtu shlyn mëkatet e mëparshme. S'ka njeri që s'ka gjuna, gjithë jemi gjunaqar. Ai që thotë unë jam gjunaqar, ai është gënjeshtar i madh. Gjithë na jemi gjunaqar, për më i miri për neve është ai që pendohet. Agjërimi është një prej adhurimeve që ty t'i fshin gjunat. Në kush që më u pendu prej të mëdhajave, agjërimi pra, pa dhe falja në namazet gjatë këtij muaji me besim të plotë dhe sinqeritet te Zoti, gjatë Ramazanit i shlyn gjunat e mëparshme, po kështu edhe nata e Kadrit, lutim Zotin që më na mëshiru, me na pranu adhurimet tona, me na shërby ky agjërim si një infuzion vjetor, me na përgatit psikikisht edhe karakteri jonë me ndryshu për të mirë. Zoti shpërblet për dëgjimin, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Dëgjues të dashur, miq të nderuar, kemi qenë të shoqëruar në këtë ligjërat mbi objektivat e Ramazanit, objektivat e agjërimit. Po shkojmë në ciklin e tretë të kësaj shtjellimit të kësaj teme nga imami Drilon Gashi. Kjo pjesë e parë ka kaluar me ligjëratën e imamit Drilon Gashi. Pastaj në këto çaste do t'i japim përparësi pyetjeve tuaja, të cilave do të tentojmë që t'i dhëmë përgjigje nga ato njohuri që mund t'i ketë imami Drilon Gashi. Atëherë, pyetja e parë që na vjen ndoshta nuk ka të bëjë shumë me Ramazan, megjithatë ne do ta lexojmë dhe do të provojmë të japim një përgjigje. Thotë, çfarë mendoni për ata njerëz që e mbajnë si aplikacion në telefonin e tyre Kuranin, duke pas parasysh, them që mund të jetë keq sepse njeriu e përdor telefonin e merr me vete edhe në përvende jo shumë të lejueshme, siç është tualeti e vende të tjera. I bie një lloj sikur të shkosh me Kur'an në tualet, apo thjesht njeriu është e nevojshme që edhe të lexoj Kur'an kur ka kohë në telefonin e tij. Kjo është thik me dy teha, nuk e ne ka vazhdu pyetjen me përgjigjen. Është qartë tani. Pyetja është shumë e dhënë, shumë e qelluar. Normalisht shembulli i kësaj është sikur shembulli i një njeriu që e din Kur'anin përmendsh ose i ka memorizuar disa kapitna të Kur'anit. Mirë po, memorin ku e ka kontru. Zemër, në qenin e tij në mrena. Derisa këtë memori nuk e qet jashtë, nuk e shfaq, atëherë mund zemra besimtarit gjithmonë ka Kur'an të. Zemra besimtarit, ose truni i besimtarit është si një lloj fioka, një farloj qipi. Ashtu sikur qipi i trunit, sikur qipi i telefonit, nëse nuk shfaqet, atëherë është mjet. Domthonë nuk ka dallim. Si rrjedhoj, përderisa na kur jemi në banjë, normalisht Kurani ka një pozitë të lartë, sepse është fjalë e Zotit, nuk është sikur fjalët e tjera. Për këtë arsye ne jemi të obliguar me respektu sepse është fjalë e Allahut.
Prandaj, kur t'jemi në banjo, mos me lezu Kur'an, ose mos me hy me musaf ose me fleta ku shfaqet Kur'ani, kur është i shfaqur Kur'ani. Njëjta vlen, domethënë nuk është ndaluar me pas aplikacionin e Kur'anit në telefon, edhe zatën shumë krejt muslimanët e kanë aplikacionin e Kur'anit e Ramazanit. Edhe kjo çështje mund ka brengosur fillimisht, mirë po e kom pa që nuk ka kurfar ndalesë, sepse ajo aplikacioni është i ruajtur domethënë në memorien e Kur'anit dhe përderisa ti nuk e ke çelën, domethënë nuk është i shfaqur ajo aplikacioni. Po hyn aplikacion mbyllën edhe pse e ke telefonin mbrana në xhep, domethënë hyn në banjë, spish puna nuk ka kurfar të keqe. Keqja ai dosh me kon, nëse ti hyn me telefon të hapur, domethënë ose me telefonit duke këndu Kur'an, ose ai faqja e Kur'anit domethënë është e shfaqur në desktopin e telefonit ose në ekranin e telefonit. Në këtë rast nuk është mirë, domethënë do të fik aplikacioni tani me një banjë. Ose me minimizua, ose që mos me kanë shfaqje atë. Ndryshe nuk ka kurfar ndallimi, nuk ka kurfar problemi. Njëjta vlena nëse ke Kur'anin në xhep ose në fletë ku në tokë Kur'anin e ke në xhep. Nuk prish shumë punë, edhe pse në këtë rast më mirë është me lënë jashtë. Nëse e ke Kur'anin në xhep, më mirë me lënë jashtë. Qoftë edhe për mos të zvogël, në lej jashtë, pastaj hyn banjo. Nëse e ke për shembull një musaf vogël në xhep të jaknes ose në xhep të tetrës, në xhep të teshës tone, para se me hyn banjo, le dikun jashtë. Mirë po kujdes, nëse le kuletën jashtë, po le vetëm atë Kur'anin që e ke, kuletën merr me vetë dhe ka mundësi me ta vijë dikush. Domethënë nuk ka kurfar të keqe, nëse e ke telefon mbrana, jo përkundër. Kuptoj. Mirë, do vazhdojmë me pyetjen tjetër. Vjen thotë, a ka mundësi thotë që njeriu të gaboj duke bërë lutje? Për shembull, unë thotë shpesh herë i shpreh dëshirat e mia duke i thënë në formë të lutjes, qoftë para iftarit ose edhe në syfyr, nuk i bëj ato lutjet që na sugjerojnë që i ka bërë Muhamedi alayhis salam në kohën e iftarit ose të syfyrit, po thjesht unë lutem për veten time dhe për gjithçka të mirë rreth vetes sime. Këtu kemi 3 probleme në pyetjen e vllavut ose apo motës që ka pyet. Njëherë mas pari ka mundësi lutja me kon gabim, po ka mundësi. Qysh? Nëse lutesh diçka që kundërshton drejtsinë hyjnore të Zotit, për shembull ose tauhidin e tij. Zoti është Zot dhe ka cilësi hyjnore. Njëna prej cilësive hyjnore është ai është i drejtë dhe nuk bën zullum. Tash ti, kur ka mundësi lutja jote me kon gabim? Ka mundësi lutja jote me kon gabim nëse e lut Zotin që mund me bë zullum. Mirë, po Zoti nuk është zullumçar, nuk ka mundësi me bë zullum. Për shembull, fjala vjen. E lut Zotin i thon o Zot, se ja qafen filanit, ai filani nuk ka bë asnjë të keq dhe është njëri i mirë. Po zon për shembull. Tash ti më jafi qafen Zoti që ti filanit, është një punë e keqe, është zullum. Mirë, po Zoti tham në sens bazë, në origjin është i drejtë. Drejtësia hyjnore e tij është cilësia e Zotit. Përderisa Zoti është i drejtë, nuk bën zullum, atëherë çdo lutje që ti kërkon te Zoti me kon ajo zullum ose me bë Zoti zullum, domosdoshmë nuk pranohet, edhe është lutje gabim. Ose çdo lutje që e prish ose e atakon tauhidin ose njëjtësimin ose njëshmërinë e Zotit, edhe kjo nuk pranohet dhe është absurde dhe është lutje domosdoshmë çka e kot. Për që ata që luten është mirë me njoft Zotin, me njoft ata që i luten edhe me e ditë domosdoshmë hapësinën ku ti ki mundësi mu lutë dhe çka ki mundësi mu lutë, që është shumë rëndësishme. Në ndosh Zoti, në të ardhmen kemi me folë për filozofinë e lutjes, kemi treguar kur do të mu lutë insani, në cilat raste bën me u lutë dhe në cilat raste është ndaluar me u lutë, sepse lutja realisht është absurde, pasi që kërkon që Zoti mu ndryshojë, Zoti realisht është i pandryshueshëm, nuk ndryshon qenin në sinjë tina. Kjo e para. Ose për shembull nëse lutesh ti me i thënë Zoti ligjit kozmologjike. Zoti në Kur'an thotë që unë nuk i thej ligjet kozmologjike. Domthonë ka thonë që unë nuk i thej ligjet kozmologjike. La tabdila li khalqillah. La tabdila li kalimatillah. Zoti për shembull ka premtuar në Kur'an
disa premtime. Ose i ka thonë disa kërcënime. Zoti, premtimin, kërcënimin, ligjet kosmologjike ti nuk i them. Momentin që ti lutesh me diçka që i kundërshton këto parime, atëherë lutja jote është absurde dhe normalisht s'ka mu pranu, sepse ti nuk i di çka më i lyp Zotin këtë rast, po i ke lyp diçka që e kundërshton urdhrin e Zotit. Kjo e para. E dyta, unë ka gjëna që po lutna me disa doa që nuk është lut pejgamberi asame, unë po lutna më mirë. Ti je i bindur Allahut së motër. Muhamedi alayhis salam doat e tina janë doat më të mira që ka mujt dikush me i përpilu. Na përkundrazi me doat e profetit Muhammed mësohemi qysh me lyp. Edhe je i bindur që nëse ti e lut Zotin me doat e profetit Muhammed, ato janë doat më të mira. Nuk ka diçka që ka të shërby ty në këtë botë, e që profeti Muhammed nuk është lut me atë doa, edhe në formën dhe në formulimin më të mirë. Për këtë arsye, preferohet me mundësi, ai që mundet, që me i mësu doat me të cilat është lut profeti Muhammed, sepse ai mas mirë të i ka njoft Zotin, edhe mas mirë të i ka njoft insanin dhe e ka ditë çka i duhet insanit dhe ato doat që ai na ka mësu janë doat më të mira. Megjithatë kjo nuk e ndalon që na me u lut me doat tjera, me cilat kemi nevojë ditore për to. Fjala vjen o Zot, ma mëso për shembull me koni sukses në punën që po e punoj, ose o Zot, ma mëso mu pranu në filën punën, më jap kurajo, më jap besim në filën provimin. Këto këjt janë të lejueshme. Dhe lejohet me u lut me to dhe nuk ka kur farë të metë dhe nuk ka kur farë gabimi. Mirë po, sikur kuptohet pyetjes si pyetje thotë unë po lutem me doa që më të mira se të Muhamedi, dhe s'ka mundësi. Ja, kupton. Nëse lutesh me doa, për shembull që gjyn ti brenda ditës ose natës ose punë që preokupojnë, atëherë kjo është e lejueshme dhe vetë profeti Muhammed na ka mësuar që na mu lut me doa, të cilat neve na shërbejnë edhe që na hyn punë më shumë edhe që na shkon zemra këtu. Vetë zemrën tonë do lutë Zotin me pejmësive dhe begative të tij dhe ai është përgjithësi më i miri dhe dhuruesi më i madh. Mirë, një pyetje tjetër na përshëndet dhe dëshiroj të di një informacion lidhur me të lexuarit e Kuranit. Unë nuk di ta lexoj arabisht, por e lexoj ose her pas here edhe dëgjoj në gjuhën shqipe. Është problem që nuk po gjej kohë me u mësu me lexu arabisht, apo derisa ta mësoj në arabisht, a mund ta lexoj në gjuhën shqipe dhe ta dëgjoj? Okay. Përkundrazi, normalisht jo çdo kush e din me lexu Kur'anin në gjuhën arabe dhe jo çdo kush e kupton, bile të paktën ata që e kuptojnë. Unë e përgëzoj vllaun ose motrën që lexon Kur'an në gjuhën shqipe. Zoti nuk ta ka obliguar me mësu arabishtën, as nuk ta ka bë obligim me ditë gjuhën e Kur'anit, dhe as me lexu me shkruajnë arabisht, sepse esenca e Kur'anit është që na me meditu ajetet e tij dhe me punu me to. Prandaj mendoj unë që më sevap në këtë rast është që ti me lexuar shqip sesa arabisht. Po hiç mos metet zheg, as mos u brengos, sepse studitja, presjatja rreth një katine Kur'anit është më mirë se sa me lexuar këtë Kur'anin arabisht dhe mos më morë vesh kur gjopi i tij. Allahu për neve nuk ka dash me formu papagaj, ata që lexojnë gjuhën arabe nuk kuptojnë. Mirë, ajo që ka i kem obligim na me ditë urnat edhe ndalesat e Zotit, me kuptu Kur'anin, me meditu Kur'anin. Kjo është esenca, dhe më thonë, kjo është esenca ajeteve kuranore. Zoti në Kur'an sa ajete thot e kem zbrit Kur'anin në mënyrë që ti mediton ajetet e tij. Në mënyrë që ti fiqeron ajetet e tij. Unë çuditem me ata njerëz, disa fatkesi është e lexojnë Kur'anin arabisht. Unë kam pas rastin një haxhi në xhamin tëme. 40 vjet radhë e lexon Kur'anin në gjuhën arabe. I din shkruajnë të hurufet, hareqetet e hurufit i din në arabisht. Mirë po, asnjëherë në jetën e tij nuk e ka lexuar në gjuhën e nënës vet. Mund kur i fal 5 vaktet, kon disa herë në qabe.
ka 40 vjet të radha se e lexon Kur'anin në gjuhën arabe. E kom pyet Haxhi, a e ke lexuar ndonjëherë në gjuhën shqipe? Tha kur jo. Mirë thash ti që ti thash hala nuk e arrit me ditë çka Zoti po don te teje. Nuk e arrit me kuptu fjalën e Zotit. A e din çka po thotë ky ajet jo valla. Mirë, ky ajet tjetër jo valla. Kurani ka zbrit që na me meditu ajetet e tina. Unë çuditem me ata njerëz qysh e nin lezetin në Kur'anit nuk i kuptojnë që ajetet edhe versetet e tij. Besam çuditem. Inshallah. Na bota islame sot ka metë më pametën se bira fundit të kavallit sepse na në shkollat tona edhe fatkeqësi është kjo edhe për profesorët tonë që na mësojnë. Na po jam mësojmë njerëz Kur'anin veç për mend. I përsërisin disa sure si grup papagalli. Japonez nuk kanë as Kur'an, as hadithe, ama pse kanë përparu? Pse janë edhe mësim përpara neve, janë edhe më të sinqertë se na. Janë më të dalluar se na në çdo aspekt. Jo vetëm në aspektin ekonomik material kapitalist, nuk kam për qëllim këto. Kam për qëllim janë më të sinqertë se na. Pse? Sepse na ja u komentuar Kur'anin veç si bilbili me lezu inna a'tayna kalka uthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Çka po thotë Zoti këtu? Se di valla. Na i lexojmë ajetet në sinqeritetin e Kur'an, përmend ti Kur'anit, a nuk i kemi edukuar zoncat tonë, as vetëm nuk i kemi edukuar me kon sinqert në jetë. Kjo është një shembull, si kjo ka me qindra mia. Allahu në Kur'an thotë na kemi zbrit Kur'anin që të meditojnë, që të meditohet. E nuk thotë që ta mësojmë përmend, veç thjesht me lexu veç për bereqet valla, ose për qëllime për me vlida ose ku des dikush me lexu për shpirtin edhe ka u kryma Kur'ani. Jo. Kur'ani realisht ka zbrit me lexu. Tash çdo popull ka gjuhën e vet. Shoqë Zotit i kem në 89 përkthime të Kur'anit. Me lexu një herë në 4%, një herë në 1% tjetër, një herë në 1% tjetër. Gjitha përkthimet është mirë me lexu sepse edhe mi krahasu ka herë sepse një ajet kuranor ka mundësi në filën përkthimin nuk është përkthim tamam çish duhet. Një 1% tjetër e gjon përkthim më bukur edhe kupton më mirë. Na dojmë me ndërtu personalitet kuranor original, jo fals. Në Kur'an, Muhamedi alayhis ka thënë më i miri për ju është ai që e mëson Kur'anin. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Më i miri për ju është ai që e mëson Kur'anin. Dhe ja mëson dikujt tjetër, nuk ka thënë ai që e za përmend, nuk ka thënë khairukum man hafiza al-Qur'ana wa hafizahu. Po ka thënë man ta'allama wa 'allamahu. Ai që e mëson, ai që e kupton, ai që merr një vuri prej tij. Nuk ka thonë ai që jem mëson përmend, valla ose që lexon arabisht edhe kur gjë kuptoj se mor vesh. Nuk është esenca kjo. Esenca është që Zoti që lexosh shqip, lexosh shqip, punosh qyri urdhna të ndalesa që ka urdhëruar ndalu Zoti për ty, urdhnoj bëni edhe ndalohu, sepse është për të mirën tonë. Moralet që Zoti i ka kërkuar për te solisë me to. Zotin që ka cilësuar veten e tij në Kur'an që ashtu besoj e Zotin, s'ka nevojë për filozofinë e kelam të thatë. Kaq. Kjo është Kur'ani. Mirë, edhe pyetja e fundit që ka ardhur në përshëndet neve po ashtu dhe ju neve dhe juve në studio dhe deshta thot të di sa i përket agjërimit të Ramazanit thot në këtë Ramazan nuk kam mundur thot të agjëroj. Por arsyeja thot ka qenë që u ndjeva sikur i lodhur edhe nuk e pash veten të mundur për me agjëru. Por tash thot po e shoh që i kam ra pishman thot edhe pse di thot po tash mos po mduket mos jam vonë për me fillu me agjëru këto ditë që kanë mbetur. Thot se po e shoh që nuk je vonë kur nuk është vonë me u pendu me u kthye Zotit, me fillu me u bë burr i mirë. Po avne kërkoj falje po desha më lidh pak me pyetjen para prake. Unë nuk jam konaj se kam bërë një postim Facebook kohë të fundit dhe është keq kuptuar shumë edhe net për portale. Unë nuk jam konaj leximit arabisht, përkundrazi, leximi arabisht e ruan originalitetin e Kuranit dhe e ruan shëmtërinë e tekstit të Kuranit dhe forcon lidhjen vertikale me robët e Zotit. Mirë po, ndikimi i tij edhe dobia e tij
është të kufizuar për ata që nuk e kuptojnë gjuhën arabe. Kur ai lexohet vetëm në arabisht, e ti nuk e kupton gjuhën e tij, që është gjuha e Kuranit, gjuha arabe, atëherë ndikimi i tij objektivi i leximit të Kuranit nuk ka arriti plot, përkundër është i mangë, dili i thotë, është thjesht të lexon vetëm për melodi. Edhe tash unë po bëj pyetje logjike, cili është dallimi mes ndëgjimit thjesht të Kuranit, thjesht melodi, edhe me melodisë ose muzikës në Mozartit ose Beethovenit, kjo muzikë. Kurani nuk ka zbrit me vetëm me ndaj qetësu zemrën kuptimin me melodi të thjesht, jo. Kjo është njëna prej melodia e Kuranit, originaliteti i gjuhën arabe, leximi i tij i rrjedhshëm me bukuri, me të nxënët të caktuar. Kjo është njëna prej urtësive të Kuranit fundit, urtësit parsorien me punu me ta, me meditua jetët e tij, me jetu me ta, me shtin vepër. Kjo është domethënë esenca. Sa i përket pyetjes fundit, ka nis me agjëru Ramazanin, edhe imani i dat, edhe e kalon. Pak u shlodh, pak I ka dhinë kryt, edhe nuk e ka prit deri sa të mësohet me këtë orar, këtë tempo, edhe në vitën e parë është dorëzua edhe ka humbë meqin. Ky person mas një kohe e ka kujtuar vetveten e tij, dynjan e shkurt, Zotin, urdhnat e Zotit, e ka kujtuar kënaqësinë që robi e ka në agjërim, objektivat e mëdha që ka agjërimi, urtësitë e mëdha që përmban agjërimi, kënaqësinë e iftarit, të çifyrit, sevapin e madh të Zotit, edhe ka filluar ka dashur mu pendu, edhe ka ardhur në ndjenjë të ndimin në shpirtin e tij. Ky person le të pendohet. Zoti dera e pendimit është e hapur. Nuk mbyll derisa të shon shpirti. Do kush prej neve ka gabime, ka gjunohe, shumë herë kem lënë edhe urdhnat e Zotit pa kry, pa I çuar në vend. Përse ta më I miri pi neve është ai që pendohet. E kush I pranon pendimin përpas Zotit, e kush I fal gjunohet pas tina. Zoti ka mëshirën e madhe, fal shumë. A mirë është tash më pendu sepse mi hamër edhe ditë pa arsye. Me një gjuna dhe ma tepër. Kjo është sikur njeri për shembull në kontojës rrugës, edhe e ka hub rrugën, e ka deviju rrugën edhe me veturën e tij ka hi thellutave. Ose ka hy për shembull në një lum, ose e ka laku rrugën edhe ka hyrë livad. Ky person a mirë me vazhdu livadit, me vazhdu lloçit, me vazhdu vis me kera me prish vetën, me shkatru në edhe vetën edhe veturën e tij, mu pyri ktheft me dhanë rrugë drejt edhe me vazhdu rrugën prapë. E ki bën një shkelje, I le të jetë kjo mësim për neve, le të jetë kjo edukat për neve, le të na mësoj kjo që qysh me kërku falje të Zotit dhe po besoj Zoti është I mëshirshëm, padyshim dhe fal shumë dhe nuk bën mëshirën, I mydin edhe shpresën te Zoti nuk bën hub kurrë. Kjo është më rëndësi. O me jaktët, është një ajet kuranor që Zoti nuk e humb shpresën përpas popullit pa besimtar. Nuk bën kurrë me hub në shpresën për Zotit. Exakt. Kjo është më rëndësi. Na shpresën nuk guxojmë kurrë me hub për Zotit, sepse Zoti në Kur'an ka thënë وما يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Shpresën për Zotit edhe për mëshirën e Zotit nuk e hupin veç ata që janë deviju, domthoni ka humbur rruga. Devijimin ka rast është se ti nuk e kuptove me kënd ki punë. Përderisa Zoti është I mëshirshëm, nuk po të fal. Ti edhe pse ti bën gjunaje pet po të fal. A nuk është I mëshirshëm nëse ti tonë Zot falem. Normal që të fal. Nuk e humb shpresën se Zoti jashta ai që është I devijuar, nuk e ka kuptuar me cilën Zot ka të bëj. Ai ka devijuar, nuk po din me cilën Zot ka të bëj. Për çata, shpresën nuk e humb populli që e beson Zotin. Na besojmë që Zoti është I mëshirshëm, nuk e humbim shpresën te tij edhe nëse kem bërë gjuna. Kurrë, sepse Zoti është I falë, I mëshiron dhe na I pranon pendimin, bile edhe gjunohen tonë na kthen sevap nëse pendimi jonë është I sinqert. Do të flasim na inshallah edhe në gjëratën tonë tashme për pendimin dhe kushtet e tij, pak më zënimisht.
Ka sa I përket kësaj pyetje, po Mirë. besoj që dashni sa rrim dukur edhe pse pak u zënova, le të më falni. Gjithsesi, shpresoj që të ketë qenë përgjigja e dobishme për këtë dhe për gjithë dëgjuesit që I morën përgjigjet e tyre, të cilat veç na I kanë dërguar deri në këtë çaste. Këto ishin pyetjet I nderuar Drilon edhe për sonte. Unë të falenderoj shumë që ishe me ne deri në këtë çaste dhe të përshëndes duke të dëshiruar një mbrëmje të mirë dhe një iftar të këndshëm. E inshallah Zoti juve, familjes suaj dhe gjithë besimtarëve ua ka pranuar agjërimin. Amen. Amen, faleminderit shumë edhe ti vëllai për mundjen dhe prezantimin. Zoti prujtë edhe tyje, gjithëve. Allah na pranoft agjërimin dhe na I shtoft punë të mira, na I shumësisht ato. Amin. Allah na përgatoft në përgatitjet e tij të panumëta. Amin. Të dashur dëgjues, miq të nderuar të Radio Dituria Islame.com, kemi qenë së bashku në shoqërim me imamin e nderuar zotri Drilon Gashi. Kemi trajtuar temën objektivat e Ramazanit, objektivat e agjërimit dhe kemi marrë pashtu këtë pjesë të fundit të pyetjeve tuaja të cilat ju I keni dërguar deri më tani. Ndërsa këtu shkëpusim transmitimin e drejt për drejt dhe do të vazhdojmë patjetër sinjalin për radio dhe për Facebook, ndërsa sinjali në YouTube ndërpritet këtu, duke ju mirëpritur në ligjëratat të tjera edhe